Eri, më rikthyer sërish drejt për së drejti në studion e ABC Live në këtë pjesë ende të parë. Do ndalemi pak tek përditësimet që vijnë nga agresioni rus ndaj Ukrainës, po këtë herë në një tjetër kontekst. Do të kemi në lidhje të drejtë për drejt me Skype zotin Jakup Leçaj, i cili është shoqëruar gjithashtu me një tjetër antar të shoqatës së shqiptarëve të komunitetit që jetojnë në Ukrainë në këtë situatë. Unë ju përshëndes zotrin nga studio ABC Live. Përshëndetje. Shëndetje. Fillimisht t'ju pyes se si jeni, a jeni të sigurt aty ku jeni, se çfarë po ndodh, në çfarë zone jeni specifikisht, sepse ne përgjatë gjithë kësaj periudhe që ka nisur agresionin që ka 24 shkurti, jemi besoj mirë me njohuritë edhe në hartë, me zonat se ku ndodhet jo vetëm Ukraina, po edhe pjesë përbërëse të saj. Shati Karakur gjendet në lindje të Odesas, pak më shumë nga 200 km, në fakt në perëndim të Odesas, afër kufirit me Moldavin, dërse tre fshate atjera të gjendet në zonën e afër qytetit të Melitopolit, 20 km larg qytetit të Melitopolit, ato fatkesisht janë të okupuara nga rusët. Në fshatin Karakur të gjendja është e qetë, është normale. Në ditët e para të luftës kishte pasiguri shumë të madhe, dhe nga qytetet që bombardoheshin, banorët e këtij fshati nga Kijevi, nga Odesa dhe nga qytetet e tjera dhe rajonet e tjera, ku kishte plasur lufta, ishin kthyer në fshat. Po, dal nga dal me daljen e luftimeve dhe me largimin e rusëve, do thot, me largimin e rusëve nga Kijevi, Odesa dhe qytetet e tjera, ato banorët e fshatit janë kthyer në për shtëpitë e tyre, banesat e tyre dhe vendet e tyre të punës. Këtu në fshatin Karakur situata është normale. A e kuptoj. Ndërko, Jakup, të lutem, do desha të më prezentoj edhe zotrin që është ngjitur me ty. Rodiku është kryetari Shoqatës Shqiptare Rinjtë të Ukrainës, ka qenë dyrë në Kosovë, njemi që nga viti 2008, prej kurun për çdo vit 2 deri në 3 herë të shqiptare të në Ukrainë. Kjo është hera 2 që vi këtu, kam qenë në muajin shkurt dhe tani do të jem këtu jam 4 ditë, do të jem edhe për disa ditë. Por nëse sa herë vi që ndroj në shtëpi, sepse është një ndër shtëpit me bojarët e këtij fshati, kushdo ambasador nga Shqipëria, nga Kosova, kushdo shqiptar që kanë ardhur këtu në këtë fshat, u shkoi thotë shko te Rodiku sepse din që kjo shtëpi mban dyert të hapura për shqiptarët nga ato që vijnë këtu. Dhe këtu kanë ardhur shqiptarë nga Amerika, dhe Kanada, dhe nga Shqipëria, Greqia, nga Anglia, nga Kosova, nga Macedonia, të gjithë vinë dhe në këtë shtëpi kanë qetuar. Dhe këtu unë jam pritur më mirë se në shtëpinë time, çdo herë që nga viti 2008, Rodiku, kryetari i shoqatës qytetarë të Ukrainës Rilindja, ka qenë dy herë tek unë në Kosovë, ka qenë në vitin 2009 në përvjetorin e parë të pavarësisë të Kosovës, dhe ka qenë në vitin 2012 kur ishte festa më e madhe ndër shqiptarët, 100 vjetori i pavarësisë të Shqipërisë. Ta e kuptoj, po mirë, edhe nga Rodikun e duam një përjetim të gjithë kësaj situate përgjatë gjithë këtyre muajve. Mirë gjitha. Ju përshëndes. Përshëndetje. Për këto 7 muaj të kaloj, kanë kaluar situatet në një qikun drejt, ishë shumë, mu përpare ishë shumë keqë, se kishën probleme naftë, ma ushqimore, kur të shpërsot ishte problema e regaluar, naftë kemi, benzina, për ushqimore të problemë s'ka, korent. Sa e kemi naftën aty, për të këtyrë qikë në tjetër kontekst, si është çmimi i naftës aty në Ukrajinë, se këtu ka shkuar... Naftë sot e keni një euro 89 cent në Shqipëri, sepse kur ju kur na morët në telefon, ne propagandisim të bënim një video, të hedhim të një faqe shqiptare të Ukrainës që kemi, këtu ishim në përgatitje, do të thotë po bënim ato video me një operator, këtu me një kamerman, këtu nafta 1 euro e 22 cent, ashtu dikun para përgjithë. 1 euro e 22 cent. Video. E kuptoj. Aha, dhe Rodik po thoshte një prezantim do shta të shkurtër edhe të përjetimit, po edhe gjatë gjithë tyre muave ju jetoni atje bashkë me familjen, tashmë keni të afërm, është larguar sadopak jo ndjesia e frikës, panikut, edhe pse jeni në një zonë të sigurt, duhet të nëse kemi parasysh edhe hartën, jeni nga zona perëndimore Ukrainës. Ja, për sot nuk kemi panik fare. Na kemi, jemi të sigurt të shteti të na mbronë, dhe ushtarët të Ukrainës janë shumë të fortë. Keni besim të kështeti edhe pse është në këtë situatë që është në varësi të këtyre kushteve? Po. Funksionon çdo gjë normalisht? Gjithë Evropa, gjithë bota në ndihmën Ukrainës.
Ju lutem banorët, shumica banorët Ukrainës dhe gjithsesi edhe shqiptarët, asnjëherë edhe ditët të më të vështira nuk e kanë humbur besimin të shtetit dhe të ushtria dhe policia Ukrainës. Ata gjithë e kishin besim në shtetit, policinë dhe ushtrinë e tyre. Dhe ndihmojnë dhe përkrajnë dhe shqiptarët janë pjesë marës në disa pjesë. Po, e kuptoj, po gjithsesi kur gjendeni në një situatë të tillë agresioni, lufte, edhe sigurisht paniku bën të veten edhe frika pa siguria. Ju keni që nga fillimi, që nga shkurti, edhe Jakupi, edhe Rodiku, më thonë, pati një moment kur u ndjet shumë në vështirësi dhe menduat është momenti të bëj gati, të marrim gjërat më të nevojshme dhe të largohemi për siguruar veten dhe familjarët tanë dhe për të larguar jashtë kufive të Ukrainës? Situata ishte shumë e keqe një fillim të luftës, 2-3 ditë, kur rusët ishin afër Kijevit, po pastaj pas 4 ditë, kur u zhvilloi kjo momenti, na pas këta nuk ishim të dijim dhe këna Ukraina do fito, pa tjetër. Se Ukraina ishte shtet evropian, nuk ishte shtet si diktatur, si një Rusi. Unë jetoj në Kosovë, kam ardhur këtu para 4 ditësh, por jam në kontakt për çdo ditë me shqiptarët e Ukrainës. Këtu banorët e Karakurtit asnjëherë nuk e kam menduar, nuk e kam pasur si opsion të lësoj shtëpitë e tyre. Jo. Në asnjë moment për të larguar. Po, na thoni pak se jemi kurioz, është tjetër gjë se çfarë mund të përcjellin mediat ndërkombëtare dhe është tjetër gjë kur informacionet e kemi kështu nga burimi i parë, dorë e parë, po themi. Si është jeta aty në fshat? Funksionon çdo gjë normalisht? Ka dyqane, shkollat janë të hapura, bizneset ju shkoni për çështjen e bizneseve, furrave të bukës apo restorante, nuk e di. Është çdo gjë siç ka qenë në fillim? Është jeta zhvillohet normalisht. Do thotë gjëra janë të hapur këto lokale, dyqanet kushit të nushim. Në shkollë mësimin bëhet vetëm online, sepse këtu dje kishte një alarm për bombardimin nga aerit, nga avioni rus, dhe këtu në shkollë në fshati tani po rregullohet një strehimore nga bombardimet, dhe duke dashur që të ruajnë fëmijët, ata tani po mësojnë online. Derisa të mbaroj kjo strehimore, pa pastaj fëmijët do të fillojnë të mësojnë mësimin në shkollë. E kuptoj. Rodik, çfarë ndodh në momentin që ju dëgjoni sirenat e alarmit? Na dëgjonim sirenat vetëm në telefon, se kemi në telefon të cilë si gjera kur ka alarm, si e vinë të në telefon. Po, sepse në të interes, na nuk kemi parë avion në asë një gjonë. E vetëm në Odesa mundet, raketa, po në Karakurt jo. Po, strehojni diku për të mbrojtur në rast të një sulmit mundshëm, apo? Në Karakurt jo, ndërsa në qytetin e afër Bolgrad, kur ka kështu alarm për sulm ajrore, ndërpritet punët. Gjejshim me Rodikun në bank, duhet të dalshim nga banku, do të thotë punët ndërpritet përkohësisht në institucione aty ku ka alarm për bombardime, dhe aty ku ka strehimore, strehohen, por jo në fshat. Në fshat jeta vazhdon normal. E kuptoj. Ju besoj në shtëpi, e kuptoj, në shtëpi kur rini, televizorët, i ndisni, kanalet, çfarë transmetojnë mediat atje? Vion puna normalisht edhe për mediat, gazeta, televizionet, emisionet, apo më thoni pak? Në ma shikonë në televizion Euronews të Ukrajinës, gjithë televizionet të rusët, jo, në kishikonë me janë të fiku, të Belarusjes janë të fiku. Ma fërësisht 5-6 kanale kemi. E kuptoj, po çfarë transmetojnë televizionet e Ukrainës? Si e përcjellin? Më shumë 60% vetë për situatat e Ukrainës një veriti, aty për lufta vetë, pastaj ka shumë filma, po më shumë vetë fjale për lufta, për situatat një... Ju besoj njeheni me çfarë ndodh për shembull tek rajoni i Donbas kur u zhvilloi dhe referendumi dhe çdo gjë tjetër, si informoheni për këto? Nëpërmjet lajmeve? Na informohemi vetëm nga interneti, po plus nga televizori, Euronews, shikonim Eurokanali, dhe të Ukrainës kanalët. Po ça bëret aty në këto për këtë referendum, ai ishte nuk ishte Në fakt nuk është referendum, e ishte për të qeshur fikcia.
Po, me fshatin ku jetoni, njerëzit që keni afër, familjar, apo komshin, apo edhe shqiptarët për shembull aty, ka nga ata të cilët, sepse siç u tha në fillim që mund të dalin vullnetarisht, bëhen pjesë e ushtrisë dhe rrjedhimisht përballë rusëve në këtë luftë. Ka shqiptarë që kanë shkuar në luftë? Po, po. Ka që kanë shkuar, ka dhe që janë. Po, fatkeqësisht këto informacione shumë vete sekrete. Ne provuam të marrim këtu një informacion me shqiptarë këtu që është internus në Ukrajinës, dhe na doli pa problem dhe me shërbimet e sigurimit, sepse ky ushtari pyetje e prorët mund të japë një intervistë për një faqe të shqiptarëve të Ukrainës, për një person nga Kosova, ndje kishim këtu na thrasin këto, na fritën këto të sigurimit, sot pas të ushtimit të kemi ato, këto informacione banë sekret. Pas luftës. Ka shqiptarë në ushtrinë Ukrainës, kishtë edhe do të kejtë dhe në shërimin e e Ukrajinës, që mendoj që nuk do t'jetë largë. E, kuptoj. T'ju pyes pak, me qënë se kjo situata aty në fshat, normaliteti, u tha që jeta vijon kryesisht normale dhe e qetë, shkollat janë, ka kaluar online, po ju ndërko shkoni në punë, si siguroni për pjesën e të ardhurave apo shpenzimeve që keni? Materialisht janë kesh situatet në Ukrajinë, do thotë, sepse ka inflacion të madhë, jo të gjithë punojnë, shumica atyre nuk punojnë, sepse ka fabrika dhe ekonomia e Ukrainës tani është në rëndje, nuk funksionon si pas luftës, jeto qëtë dhe normalisht, po naturisht me probleme ekonomike, nuk ka probleme sigurie, për ka probleme ekonomike, dhe fatkesisht, e them fatkesisht dhe është situatë më të vërtetë përpalshme, sepse pakica tjera me cilët bashkitojnë Bulgarët, Gagauzët dhe pakica tjera me cilët bashkitojnë shqiptarët të Ukrainës në fshat dhe në fshatat për rreth, e kanë për kujdesin trajtimin dhe ndihmën e vendeve për nga vinë. Për shqiptarët të Ukrainës as të fjallë dhe as të ndihmë. Do të thonë, edhe nga Shqipëria, komuniteti shqiptar, po, nga Shqipëria ju merrni donacione për ta përballuar këtë situatë, do të thonë për pjesën e donacion, asnjë fjalë, asnjë kuvent, asnjë telefon, prej që ka filluar lufta në Ukrainë. Shqipëria ndihmon Ukrainën, por nuk po kujdeset për shqiptarët në Ukrainë, por shtetet e tjera për kujdesen për bashkëmbës e tyre këtu në Ukrainë. Shqipëria ka dhënë një ambasadë. Ju shqiptarët në momentin, po, dhe ai, ky konsullës njeri mirë, bën foto, video të mira, i hedhë në Facebook, mburët, por ai nuk ka levizur as pak të organizojnë të ndjendim për shqiptarët të Ukrainës, që më të vërtet është diçka shumë të mërshme. Qëfar përkon komuniteti shqiptarë mësë shumë ti në këtë situatë ku ndodhet? Të kende një përkaj materiale. Të kende një përkaj materiale. Fondër, sepse ajo ndodhë, Bulgarve nga Bulgaria, nga Gruzve janë një, nga Turqia, kështu, po vetëm shqiptarët nuk kanë asë për kujdese, asë në ditë. Moldovia, Gërmaninë. Dhe, Rodik, se nuk të gjova? Dhe Rodik, ku foli edhe për pakicën Moldave që ndimohet nga Rumania. Po, po. A, pakicën Moldave ndimohet nga Rumania. Ka Moldovia. Po, autoritetet zyrtare atje, institucionet vendore, për shumë, si undimohen shteti? A keni sa do pak në bështetja, apo? A shteti si mund në ndimohen, kemi më gumanitar, kushishtë plek njerëzë, asyru u japën sa të 20 kg, për të nuk, ushë që more. Lek, të shë nga kuptonëm, dhe të shëve të lufta, dhe shteti nuk ka mundësi të në ndimohen së gjilë. Në situatat të tila, sidomos kur kemi të bëjmë me luftra, ndonjëherë, po gjithnjëherë është problem pjesa e furnizimit me ushqimet bazike. Në fshatin tuaj, ka problematika tila që nuk keni për shumë mjell, vaj, apo këto më utilitarët gjithnjëherë ka pasur? Na, të tjile probleme s'kemi, në falim në deri zotit kemi dhe mjell, vaj, gjithë se kemi. Vëtëm shumë shtrejnë qmimet u rritënë se inflacioni i lartështë. Janë rritur qmimet? Po. Janë rritur qmimet dhe fëqia blerësëve, të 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 njerëzit nuk kanë mundësi të blerë të gjitha ato që kanë nevojta. Se qmimet janë rritur për shkak të shtretimit dhe të naftit, dhe të vijat të vështirësuar, të vijave të prodhimit, dhe të importimit të madhe për Ukrajinë, dhe të tani shumë fabrika, si të mos të fillim të agresionit të Putinit në Kiev dhe qyteta dhe në Odesa dhe qytetit të tjera të mëdha, shumë fabrika kanë ndërprej punë, kishë ndërprej punë. Burë, përnojë në qështë. Fëqia vlerëse, ato pensione dhe rrugat që marrin, tani mund të marrin do sa me 60% të sasis të ushime që mund të blenin pare kushtës.
Jam shumë kurioze, të paktën Rodik, me qënë se jeton pjesë më të madhe të kohës aty dhe je banor i këti fshati. Si është një ditë e juaj atje, që momenti që zgjoheni në mëngjes? Pyet, si zhvillon jeta brenda një ditë, nga mëngjesi deri në mbrëmje, si vat? A, të mu, unë kam të vëtiu të toka, punon që më mire ma një të voglë biznes, në të mu në ngrihem orë një 5 gjumës një mëngjes, kam len, Delja, ato i rishon një tokat, të kosën barë, pastaj kam të vëtiot si vresht rusher, a shikon, kam pulla, rasa, do më të në ti ke shtëpi private dhe merësh përgjithsisht me punë bujqësie dhe blektorie. Po. Dhe pak a shumë i nxjerr vetë të ardhurat edhe nga prodhimet bujqësore dhe ato blektorale, për shumë për çështjen e mishit apo produkteve të qumshtit, të djathit etj etj, përpiqeni i bëni vetë? Vetëm për vetë bënim, jo për të shitur. Po kemi toka dhe punohet më qera. Po, të japi tu ka një kooperativ, cilë pjesën dërmuese të tokës e ka marrë më qera, dhe këto kur përpiq këtu pas bashkimit sovjetik, këto që ishin, këto ishin në kooperativë bujqësore, ato u dhanë si pasantarëve të familjes, këto i kanë dhanë me qira, dhe të ardhët që marrin nga kjo qiraja të okës, këto i përdori për të ushqyer dhen, për të ushqyer pulat, për të ushqyer shpez dhe shtash të bjaki. Po dhe ky fond, viteve të fundit ka filluar të përgjysmohet, sepse shumë nga ky fshat, nga një pjesë kjo e Ukrainës, shumë shkojnë drejt qytete për një jetë më të mirë, sepse ka... Pra janë larguar nga fshati. Po. Po, të shumë fshati partë ishë më shumë nga 3.000 banorë, kur sot kemi më pak nga gju. Më pak se gju? Po, më pak se gju. Rinia, më shumë panon një qytetet, po të shumë u ktheu prapë, se në qytet nuk ka punë. Nuk ka një dim të rritë kush vata ushtarë, ka shumë dhe rinë më ta, nuk ka në punë, nuk më të venës. E, këptoj. Po, unë ju shofë shumë entuziast dhe optimist, ndoshta, në momentin që mund përfundoj kjo luft mes Ukrajinës edhe Rusis. Ka një pritshmëri, ju mendoni se kur do tjetë fundi i saj? Kur do tjetë fundi, gjivet e në zoti, po na besonëm dhe këfundi tjetë samë shpejt, më të ketë më të para vitit të ri do të mbaron kjo luftë. Para vitit të ri? Ashtu kam, po, ashtu kam shumë pres këta. Kjo është dëshire. Dëshire shumë e malë, po mundë dhe më partë, nuk jam kontrë. Po të jetë vëjtë mu vëmë më të jetë. Qëfar perceptimi është aty në fshatin të uaj për presidentin Volodymyr Zelenski? A, po... Mirë, për e të të shi, na kemi të nuk të mirë me ndimë, se u e diftejti si buri fort, dhe kur votojmë për prezident, na për 90% votojmë për Zelenski. 90% votuat për prezidentin? E, kuptoj. Dhe më thënë, shiet si një frymzim, një lider që frymzon të gjithë popullin e Ukrajinës? Po, a ishtë i ri, ka energjit të mafë, ishtë i mentë të shmi. Më ndohem dhe kej për dy vitë dhe këtë shi panon si prezident, e ju bëjë shumë i fuqishme, le i gjithë jetë të shetë, a di si burri fort, si prezidenti që fort së kërë shtetit. Êshtë politikanë që nuk kontrolojnë nga Rusia si ndotë me partë, dhe gjithë politikanë të në Ukrajinë kontrolojnësin, financojnësin dhe korruptojnësin nga Rusia dhe përmesë. Por mes të politikanëve të tim, nuk mund të shprejë vullnete dhe dëshira popullit për një integrim në Evropë dhe për një jetë drejtë Evropës. E, kuptoj, më thënë, për presidentin të që komediani në rolin më dramatik ndoshta të jetës të ti. Jakub, do doja që në këtë pjesë të fundit të intervistës një thirje e jotja, një apel, duke qënë se për dhe më destis, po ABC Live ndishet, kështu që nëse dikush në adigjon, ka mundësi për dëruar diçka atë lidet me shoqatën e shqiptarve që jetojnë në fshatin tuaj, apo diçka e tilë, ke një mesaj? Ndimoni shqiptarët e Ukrajinës, një shqiptar nga Shqipnia që jeton në Belgjikë, ajë sot të sënëse përmën bankës do të dërgoj 500 euro, dhe një shqiptar nga Kosova para disa muaj s'ka duruar 200 euro,
pas pak ditës, këto para do të identifikon familjet në nevojë dhe plesë që jetojnë të vetmuar sepse paticisë. Po, aty sa shqiptar ka në fshat? Sa familje shqiptare ka? Unë ta, nga 800 shërbi, rreth 70% janë shqiptare. 70% janë shqiptare? Po, ka dhe martesa të përzira, do të po këtu, të gjithë flasin gjuhën e njëri tjetrit. Nuk, në shumicën e rasteve, nuk mund të identifikojnë. Po, shqip, natyrisht që ishte shqip. Këtu shqiptarët kanë ansamblin e këngëve dhe vallëve, i cili ka marrë pjesë në ansamblin në gjithë Ukrainën, në përvjetorin e parë të pambarësisë të Ukrainës në vitin 1992, është rritur në Kiev dhe ka dhënë koncert para të pranishme të cili festoni, dhe para gjithë zyrtarët të Ukrainës që festoni në përvjetorin e parë të pambarësisë të Ukrainës. Shqiptarët e Ukrainës, patkesisht shumë pak ditë, para disa vitës kam takuar Pandili Majkon dhe kemi zhvilluar aty dy vizita këtu në fshat, ishte ministri Pandili Majkon. Ishte ministri diasporës, premtoj shumë, nisi ta të ndimoj pak shqiptarët në Ukrainë, por fatkesisht të gjitha këtu ndërpren. Para dy javës kam takuar ministrin e kulturës të Kosovës, ai premtoj se do bisedoj diçka me ministrin. Po pse Zoti Majko i nisi dhe nuk i bitisi? Nuk e di, ai kishte premtime, premtoj. Ishte iniciativë të mirë, kishte iniciativa të mirë, po fatkesisht pasi u mbyll kjo ministria e diasporës, shqiptarët nuk kanë për kujdeset trajtimin dhe ndihmën e bashkëkombësve të tyre. E kuptoj. Jakup Rodik, ju falenderoj shumë që gjetët kohën për të qenë pjesë e ABC Live dhe që përsodët drejt për së drejti edhe këtë situatë Ukrainës atje, po dhe se çfarë kërkoni realisht edhe nga shqiptarët që të ndihmojnë sado pak në komunitetin që ju jetoni prej kohësh tashmë atje. Dhe le të shpresoj që dikush ka dëgjuar dhe të vijë në revizje kushdo që ka mundësi sigurisht, po edhe në Ukrainë flitet, mendohet, jetohet shqip dhe mendohet ukrainisht. Po shqiptarët e Ukrainës janë për Ukrainën, por në zemër e mbajnë Shqipërinë. Edhe pse nuk ndihmojnë, sa në zemër janë për Shqipërinë. Ne urojmë shumë që të përfundoj sa më shpejt kjo situatë në Ukrainë edhe t'i riktheni sa më shpejt gjithashtu në normalitetit. Ju përshëndes dhe qofshi sa më mirë me shëndet ju dhe familjarët tuaj dhe gjithë banorët e fshatit, po të gjithë Ukrainës sigurisht. Ju përshëndes. Dashur miq, shkëputemi ndërkohë për një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak në pjesën e dytë të ABC Live, ku do ndalemi tek problemi i energjisë elektrike.